Unë besoj që po, së pari ne kemi një qëllim të, të shpalur për mos lejimin e, e funksionimit normal të parlamentet dhe pa diskutim thën këta se duket si, si, si shumë term që qara qar rritët fund. Kjo nuk është një loj luftrash apo një, një, një loj për të treguar po e quaj këshun në, në, në mënyrë figurative apo një aksion po e quaj këshu që mos, mos e quajmë me, me terma pejorativ, një aksion i cili në fund do të të që këtu nuk ka demokraci, që parlamenti që ka në thelpë, si gjithdo parlament në demokraci që duhet të ketë në themel për balin e të kundërtave, po them për balin e argumenteve të kundërtave për të prodhuar një rezultat më të mirë, por edhe për të vendosur palet politike në gjykimin e publikut, nuk funksionon si t'il. Pra ka rënë kolona kryesore që mba një demokraci që është parlamentarizmi dhe parlamenti,